Para dy dekadave, bomba hodhën edhe avion të disa vendeve antare të Bashkimit Evropian për të larguar trupat serbe nga Kosova. Mirpo 20 vite më vonë, presidenti i Kosovës Hashim Thaçi e kritikoi ashpër Unionin e Kontinentit të Vjetër kur foli për sfidat e shteteve të Ballkanit perëndimor. Ai të mërkurën e akuzoi se vendin që drejton BE-ja e la të izoluar. Jo me fajin tonë ky izolim, por nga pa aftësia e shteteve antare të Bashkimit Evropian për të marrë vendim për liberalizimin e vizave. Ai përmendi një alternativ tjetër që nuk ka dëshirë ta dëgjojë Brukseli zyrtar. Natyrisht se shqiptarët duhet marrin orientimin e vet edhe kombëtar. E sa i përket marrëveshjes finale me Serbin, presidenti Thaçi theksoi se ky është vit i dur për arritjen e ujdis, megjithatë në këmbim të saj tha se nuk jep asgjë. As nuk do të ketë autonomi, as nuk do të ketë asnjë rrethon asociacion. Zyrtarja e Departamentit Amerikan të Shtetit, Susan Falatko, ishte më shumë e fokusuar në diçka tjetër. Është në dorën tuaj nëse doni që dialogu të vazhdoj. U bëjmë thirrje liderve të Kosovës të tregojnë kurajo dhe leadership e të suspendojnë taksën. Amerikania timonin ja dorëzoi sërish Thaçit, edhe kur u pyet se çka pret prej takimit të Parisit. Por që përgjigje konkrete nuk mori. Konkret në fjalimin e tij ishte drejtori i Ministrisë së Punëve të Jashtme të Norvegjisë Niels Engelsson, i cili mbështeti Amerikanën për çështjen e taksës. Ndër të tjera tha se BE pa vendet e Ballkanit perëndimor është e mangët.